Ma spjegash, hajde bismillah. Jam besimtar dhe fali pesë kohë namaz, po me gruan po kam problem, nuk më dëgjon dhe më ofendon shumë si me ja bo. Nëse gruaja nuk të ndëgjon dhe të ofendon dhe ti mundohesh e këshillon e nuk çon pesh i thu fisnike Allahu në xhennet qoft kapi teshat gati edhe hec te shpia. Se vallahi, nuk rri me një gru që me han kry tak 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 tak. E të ofendon, e të qorton, e të poshtron, e të korit, e të bën hor. Jo, pasha Zotin se s'ka obligu i madhe. Ti rob nuk je, skllav nuk je. Ku ka kulturën gruja? Qysh gruja ngrit zanin ma shumë se burri? Qysh gruja i bërtet burrit? Qysh gruja nen burrin? Qysh më gruja ofendon burrin? Çfarë gruje është ajo? Kallzom ti mua, po me di çfarë gruje është ajo? Ajo që themen, nga ana fiziologjike. Përndryshe, estagfirullah, s'po guxoj me thanë shejtan. Gruja ka hak ndaj burrit ma shumë se ndaj krejt dunjas. Shumë gra, te baba te nana e vet melaqe janë, se ka rreh mirë ka eduku baba kur ka ni vogël. Kur të vjen te burri, ko, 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 nuk guxon kush me i fol. Një me, te baba e melaqe, te unë dreqa, E jo, pasha Zotin. Wallahi, jo, po edhe mas 70 vjetë martesë, jepja vizën fill çohu. Që le shka ku don le shkon. E veti jetën mos ja nxi me te. Po, mblidhja bet, fol me prindët e saj, thuj çika ju kun tokë të Zotit nuk është. Unë nuk e di çka kanë te ju, por kjo më më ofendu mu. Më më sha, më më ofendu, më më mallku, më më nem, më më bërtit, më më qortu, e s'po thom për me të rrehë, runa Zot. Jo, pasha Zotin. E ka shansin e fundit. E ja që merrne, këshillone, ja le të më vjen, që që ka hije grus me sjell me burrë si insan, ja mos të më vjen hiq. Po vlla. Do do gra nuk janë tokë Zotit bre. Ai tana gratë gati në çupesh, po do do e ndal për të për të për të për të mashallahi. Gruja grua do të me duru burrin, po sabër. Ja s'kam çare pa bërtit, mos pa çare, mua të lip talak, lip shkurorëzim. Nëse të ka zatet Zoti me një burrë, i cili nuk t'i plotëson nevojat tua fiziologjike në shtrat, i cili nuk të lën me dalë me shëtit për ditë që shki qeftë, je mësu ti. Dhe ku ta di unë diçka, thuj, o burrë për izet, Zoti mu më kupi zemra, diqa am leje shkurorëzom lëshom. Se me ty nuk po muj me çu, po, o kry mesela, kallëzo më herët bre, po kallëzo s'ka problem, s'ka problem hiq, qepe mjeki shkurorëzimin, merre me gjithë çantë bashkë në çantë dhe merre shko ku dush, 700 mijëra të gjetshin, se ty ben të maj me zor, kur për jetë pa ma, çfarë burrë është që man grun me zor, që dy gruja me zor me majtë? Pra, ka drejt gruja me lyp shkurorëzim nëse ju ka nxi jeta me mu, a me tyja. Por ju ajo ta pse unë jam i, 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 i pa drejt, pse unë jam pak nervoz, pse unë jam pak i keq. Njerëz jem. A s'pe themi që burrat të mrekullueshëm. Po tash gruja, mu çu edhe hëp për të mashallahi. M'ja hangër kryt burrit, nuk kanë rregull kjo mesele. Wallahi nuk kanë rregull.